Prej kosh banorët e Visbegut kanë ndruar ta shohin këtë pamje. Kanë filluar punët për ndërtimin e shkollës fillore, por e thohet parcela ku do të ndërtohet objekti nga kompania që ka marrë tenderin. Për banorët ka qenë gëzim i madh kur kanë parë mjetet që kanë ardhur për t'ia nisur punës. Na kur u çum mëngjes, kur i pam se po vinë mjetet e transporti për fillimin e shkollës, pe qefit nuk kum dit as qish me shprej gëzimin, qash të pritur, qish të lirish mu me thonë me decenjë ose që 10 vjetë e 15, po, elhamdulillah, masi puna po fillon, jem shumë të knaqër, jo vetë mone, po e gjithë fshati, është në kam. Nebi Ibrahimi gjithashtu thot se asnjëherë nuk i kanë humbur shpresa se një ditë shkolla do të ndërtohet në këtë lagje, edhe pse rruga për të arritur deri këtu ishte e vështirë. Shpresat nuk i kem hup kur, edhe s'do t'i hupmi, edhe kem shpres, masi ka fillu puna, inshallah nuk do të ndërpritet, me gëzim edhe me qef, pritme që nuk do të ndërprehet puna. Kontaktuam edhe me kryetaren e komunës së Butelit, duke pyetur se kur parashihet përfundimi i punimeve. Si pas marveshjes mes Ministrisë Arsimit dhe Shkencës dhe kontraktuosit afati për ndërtimin e shkollës është në periudhën prej 18 muajsh ose një vit e gjysma. Visbegasit kanë 20 vite që kërkojnë shkollën në lagjën e tyre. Realizimin e vështirësonin problemet burokratike mes komunës e ministrive. E ata që posuan për gjithë këto dekada janë nxënësit që duhet të bëjnë kilometra për të shkuar në shkollat e komunave përreth, ndërsa transporti organizuar shpeshu ka munguar.